Si është trafiku për të tretën ditë me radhë gjatë kësaj jave. Ditë koriku. Parë, çdo mëngjes që ka qenë shumë qetë. Mëngjes koriku, më saktë. Po, në rrugë të kryeqytetit, me ngjyrë jeshile, dominante, edhe sot nuk zhgënjen Tirana. Mbetet një ditë shumë e bukur për të lëvizur me makinë. Tani flasim për në orën 7:15 minuta, sepse djegur e pamë në orën 8:15 apo 8:20, kishim pak trafik këtu në autostradë Tiranë-Durrës, në kilometrin e parë, ishte formuar një varg këtu, jo shumë i gjatë, por që sillte pak bezdile, ta themi kështu, edhe pak vonesa, për ata që po iknin në drejtim të Durrësit, edhe zona e kombinatit kishte pak trafik, ndërkohë që tani mund ta shohim është e boshatisur. Do të përpiqemi që të gjejmë se kush ngjyra e kuqe zonja dhe zotrin, që është edhe indikatori i trafikut në këtë hartë të Google Maps, por me sa duket do të jetë një mision i pamundur për të gjetur ngjyrën e kuqe sot. Siç mund ta shihni, ndoshta mund të jetë një rekord absolut harta e mëngjesit sotëm, sepse nuk ka absolutisht asë edhe një vënd me trafik. Më ndimo, Aulona, nëse e gjenë ngjyrën e kuqe, do të ketë një shpërblim për ty nëse e gjenë ngjyrën e kuqe, por... Ti kush është duke fjetur në këtë moment, do të sa kjo është arsye. E gjeta, Aulona, shikoj ku është ngjyra e kuqe. Është tek fresku, dhe zmadhe dhe pak. Oke, jo, një gjë për tushe i ku, ja, që ka në shduk, shu që asë gjë për tushe të suar. Kam përshëmi që është vetëm këtu, pra, kur kthehesh pasaj për të marrë nga dajti nga rruga e vjetër, me njërës apo kalonë zonën e freskut. Këtu është vetë një gjyre e kuqe. Do të përpiqem të kërkoj edhe ndonjë tjetër, por duket praktikisht e pamundur. Shumë pak të nyjet kryesore, si Bryli, rrugë Elbasanit, që herë pas here kanë trafik, apo 21 dhjetori, Vësilçanto, nuk ka asgjë. Oke. Shumë mirë, me ky është lajmi mirë, parë si është gjithë shkaje, dhe pse qyteti do të zgjohet pak më vonë, por që shumë mirë do të thotë që pjesa më e madhe janë duke pushuar tani. Por prisni, se s'kemi mbaruar. Vërtet, nuk ka lëvizje, por në atë moment që ju do dilin, ndoshta do të rriten dhe temperaturat, kështu që mbase nuk është lëvizje shumë e zgjuar.